Sot është një ditë e veçantë për demokracinë tonë dhe për të ardhmen e vendit tonë. Sot, qytetarët e Kosovës po vendosin me votë për drejtimin që duan t'i japin shtetit, për mënyrën se si duan të jetojnë nesër dhe për shpresën që duan t'u japin fëmijëve të tyre. Deri në këto momente, më pak se 4 orë para mbylljes së qendrave të votimit, të dhënat që po marrin nga tereni janë pozitive. Po na vijnë mesazhe të qarta. Ka mbështetje të fuqishme për ndryshim, me bindje të plotë për zhvillim dhe për një jetesë më të mirë për secilin qytetar të Kosovës. Sipas të dhënave të deri tanishme, kjo ditë po shkon drejt një rezultati shumë të rëndësishëm për Partinë Demokratike të Kosovës, drejt një niveli mbështetjeje dhe një numri votash që për ne janë historike. Prandaj, edhe një herë, ftesa jonë është e sinqertë dhe drejt për drejt. Nëse ende nuk keni votuar, mos e lini votën në shtëpi. Mos e lini vendimin për të tjerët. Sot, secili nga ne e ka në dorë një përgjegjësi të madhe dhe ju që ende nuk keni votuar, dilni dhe votoni. Sot, secila votë ka peshë. Ju jeni ata që vendosni për veten tuaj, për familjen tuaj dhe për të ardhmen e vendit tuaj. Nga një votë e secilit prej nesh, ndërtohet një ardhme për të gjithë. Sepse sot nuk është dita për të pritur, është dita për të vendosur. Ne besojmë se Kosova mundet dhe duhet të bëjë më mirë. Mund të ketë më shumë stabilitet politik, më shumë vende pune, më shumë mirëqenje dhe më shumë shpresë për të rinjt që sot po vendosin për të ardhmen e tyre. Sot, secili prej jush është pjesë e këtij vendimi. Prandaj, shfrytëzoni me përgjegjësi këtë të drejtë për veten dhe për familjen tuaj. Faleminderit për vëmendjen dhe për përgjegjësinë qytetare që po tregoni sot.